Ah, qere në pula viradjes që ka ba. O, jo një hata më lëzimi në shtatë kojshi. A me boj me qitë me këse vojet kuqe, a voje pizhimushi që shi kanë thonë? A, vallahi, baklava ko mu prish në shërbet. Ma e mira me shërbet, hudrën mos m'ja lanë me i po m'ja qitë në mes, sa për mësysh. Voje, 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 hajde voje për Bajram i shesmi me, o, këshëre. Këta janë vojet katunit, këshëre nan, që shpeshojnë dy voje, peshojnë 100 gram. A këshëre vojet e sherit nan, këshëre vojet e zadrugës, që që kanë thonë voje artificiale, dy voje kushtë, ajte po nan, 30 gram, këto i kanë vojet e leta, a më e madhe duket, voja e katunit është më e vogël, po është ma kvalitet, ma bio. Pulat e tona hecin, një pul që hec, e ban gjimnastik, ajo pul e ka vën ma të ranë. A që kjo, penëll, mi e fry që është, vallahi shkon, shkon. Hajde voje për baklav, hajde voje për baklav, se vallahi baklava mirë kam ju dalë. Ah, qere në pula viradjes që ka ba. Hajde voje për baklav i qesmin kanar i masmi. 20 cent një voje. Sepse është voja kvalitet me një gogloq e gjys. Hajde voje, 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 voje. Hajde voje t'i masmi me kanar. Bojrëm, bojrëm, bojrëm. Voje me protein bio internacionale. Vallahi nga shka pjo thëmë. Me boj me qitë një baklav me vojet katunit. O, jo një hata më lëzimi në shtatë kojshi. A me boj me qitë me këse vojet kuqe, a voje pizhimushi që shi kanë thonë? A, vallahi, baklava ko mu prish në shërbet. E di pse prishet shërbet? Se voja son kvalitet, atë gogluqin mrena nuk e ka që është dohet me pas bio. E për voje bio me kanar, dy voje 100 gram e gjys, hajde ma mirë 100 gram e gjys dy voje, sa dy voje 20 gram, hajde 23 cent një voje, hajde bojrëm dy voje, dy voje, dy voje, ka dy voje, katër voje. Edhe ara, ara që i kena shtyp të natën, oh, më i nanë. O të më dhimt, o të më dhimt kiqma, që të natën, unë, fëmija Miradijes, fëmija Gjejlanit, me druna, rabadum, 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 t'i thy arat. Hajdi ara për Bajram me qitë baklav për inatit kojshive. Për inatit rejat Miradijes. Pe qesmi, o vallahi gëm, edhe vallahi shapo jo thëm, veç kam Ramazan, e di kam Ramazan, se pe pas hangër një thelb të hudrës, jo po, një thelb tarës dyven e kisha lanë. Kena edhe diçka për m'ju dal baklava e mirë me vojt katunit, me ara, e kena një specialitet që se kallxojna kur. E di shka është, e marrmi një hudër, qëre non, edhe ja sjellmi tepsijës rreth e mrreth. Edhe ja bojna tepsijës, hu hu hu, baba hu, kjo baklav është për mu, ma e mira me shërbet, hudrën mos m'ja lanë me i des, po m'ja qitë në mes, sa për mësysh. Se baklavën pe kap edhe mësyshi, hudra është e mirë, i nalë edhe se hiret, se vallahi për na bojnë më gjinjë në Ramazan më gjitoret. Hajdi voe për Bajram me kofe, me kofe të hajrushit, hajde voe për Bajram me kofe të hajrushit, i masmi. Një voe është 100 gram e gjys, a të thash? A kret voet mi mat, këshëre nan, 3 kile voe, 3 kile voe, hajde se voet me kile pishesmi. O vallahi, ka pas thënë të tovari më i nan, kur ka pas ardhë, Aty ka pas thonë që pe shesmi vot, pi shesmi vot me gram. Janë edhe patika. E, edhe të pa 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 patika s'monësh, se vojet i qëtina edhe në patike mësitit, kur dal ke këtyn e hershit, a dhandri kur hinke sefte në shpi, të nusës, ja shtishmin i vojë kundra. E këtë vojt e katunit janë bio, se edhe gogluqin e kanë mrena, taman sagllam gogluq, e jo sikur këto artificilosh.